Kom një mesazh shumë shpirtnor për gjithë njerëzit që mu më ndjekin. Edhe mesazhi im është shumë i thjeshtë. Miqtë e mi, besoni atë që shihni. Besoni atë që prekni. Besoni atë që ju emocionon. Pra besoni të vërtetën. Dhe për mu si Luc, e vërteta është ajo që kërkojmë që të gjithë për çu këtë vend në Europë. Inshallah, këto zgjedhje kthehen në një triumf për hyrjen e Shqipërisë në Europë. Më përktheni si të doni ju të portaleve edhe të profileve anonime filloni më shani, por unë e du Shqipërinë në Europë për fëmijët e mi. E du Shqipërinë në Europë që kur t'iki atje te veni, te vorri, të menoj dhe unë që kam qenë ai brez që duhet mburem i njerëzve që kam bë diçka për ta çu venin e vet atje ku duhet.